Taulant Zefiri është shënuesi më i miri i kampionatit shqiptar. Sulmuesi i ardhur nga Young Boys në janar të 2021-shit është në formë dhe në këtë sezon të superiores ka shënuar 11 gola, madje me të në fushë bardhë blut kanë vetëm fitore. Zefiri thotë për TV Klan se kjo ecuri e motivon. I plotësuar s'më me thonë sepse kemi edhe shumë ndeshje normalisht, po ndjehem shumë mirë kur ban gola, një më i lumtur dhe shpresoj që të vazhdoj kështu, pse jo. I mungon goli ndaj Partizanit. Pa dyshim sa është ndeshja më e madhe në Shqipëri dhe normalisht kam dëshirë që me bë gol në ndeshje, po shpresoj me shpresën e Zotit që ndeshjen e radhës çnoj. Tirana synon titullin kampion, por edhe pse kryeson prej javësh, Taulant Zefiri do të pres fundin. Besoj që është herët me fol për titullin, po ne si skuadër jemi shumë mirë duke ecë dhe shpresoj që të ecim kështu, duke marrë çdo ndeshje të radhës maksimalisht edhe me profesionalizëm. Zefiri do t'i mungojë Tiranës ndaj Egnatias të dielën, pasi ka plotësuar numrin e kartonëve të verdhë.